Gjinasti Dimitër Anagnosti festoi 80 vjetorin e tij të lindjes. Në kuadrë të kësaj dite të shënuar për regjizorin e mirënjohur Dimitër Anagnosti, Qendra Kombëtare e Kinematografisë dhe Arkivi Qendror Shtetëror i Filmit organizuan një ceremoni festive. Regjizori Anagnosti shprehu mirënjohje për bashkëpunëtorët e në veçanti aktorët, e sidomos atyre të brezit të ri. Pjesëmarrës në ceremoninë e 80 vjetorit ishte Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro si dhe miqet e afërm të regjizorit, në krah të cilit qëndronte bashkëshortja e tij, aktoria e mirënjohur e skenës dhe ekranit shqiptar, artiste emerituar Roza Anagnosti. Jo vetëm na jep kinema, po na jep edhe shkrimin. Pak më parë thash profesorit që sot në mëngjesër i lexova romanin me kobure. Tani fjalit të jashtëzakonshme që e hapat libër, ku profesor Dimitri thot, nuk kam frikë kur të shkojmë në gjyshin e fundit, sepse aty do flasë në gjuhën shqipe dhe nuk kam nevoj për përkyves. Në fakt është gjuha e shpirtit. Të prita, thot Dimitri, kafen bashk të pini. Është një poezi që kam baron në... Ku vanove, thot, kush rrugës të naloj? Kafen dikur se pinin, kur, thot, tani pa kafe unë sjetoj dot. Dhe së është fjala për kafen. As për cingare që të mosim të dy, thot, por për mendimet që marrin vend. Dimitër Anagnosti ka një karrierë 40 vjeçare gjatë së cilës ka realizuar 14 filma artistik, 10 filma dokumentar, ka fituar mjaft çmime në konkurrime të ndryshme kombëtare ndërkombëtare, është autori 15 skenarëve dhe pothuajse në të gjithë filmat e tij skenarin e ka shkruar vetë.